për shkryeshme kjo apo jo. Kënaqësi veçme e pa e lëre më me diskutu më shumë në lidhje me këtë profesion. E kush më së mire se Fiona Rushi t'i na flet për angazhimin e saj momental. E verës, nuk e di se si a kam bërë, se këtu më shbo si shpi, logaritë që performoj dy herë në javë, edhe publiku është gjithmonë shumë zjarë, shumë flak, i pretë performancat e mija gjithmonë me Eduardo Kitja. Ajo pohën se është lodhur shumë gjatë kësaj periudhe nga se pati performanca ku se cila ishte më veçanë se tjetra. Akoma e shojmë performancat e mija me frikë. Edhe jo më larkë se kur isha në Kosovë, në Ferizaj, di vetëm që më kanë taku gjitha përjashtim dhe ka qënë momente që më kanë thënë që ne kemi pas frikë gjatë gjithë kohë se ti bije dhe ne nuk ngrinim dot kokën si për që të shikonim. Gjithsesi, unë e kanë thënë shpesh dhe të vazhdoja të them që unë jam stërvitur për këtë punë, pavarësi se zjedhë dhe përvëmoj në provincia dhe palitarë sigurie. Unë jam stërvitur për t'i bërë të tila performanta dhe e vetë një gjë që mund të bëjnë është t'i shioj, të njihet. Unë gjithsesi po stërvit dhe talentet e reja, ndoshta nuk do kisha dëshirë të bëshin, kaq të çmendur sa unë, por asnjëherë nuk i dihet. Ditem që jashtë vendit është shumë e zhvilluar. E duke treguar që në përbot këj profesion jo vetëm që mirë pritët Eduard Trokitët në Shqipëri ishte Rushiti, ajo që e soli për herë të parë. Në lekci nuk më kanë kopju, se nuk ka shanse njëri me më kopju, ma dje pres me pas një konkurencë, në gjela duke konkuru vetëm me tuaj. Por këshu që lidhen në pemë në distancat ullëta, kërëm distancat ullëta, bëtë janë për 3-4 metra distancë, po, ka ndalur kopjatët. Sigurisht që neve na intereson të dim se cila ka qenë gjëja më shmëndur që akrobatja ka bërë. Kjo e dhëmbë që po bëjt nuk është në një gjë normali, të varësh nga dhëmbë të mbash kryshin e trupi gjepsh me ndërë, gjithsi. Ura e vashë që ka qenë 152 metra është një nga më të shmëndurat e mija tani, dhe performanta që bëra në Greqi në stadion për skuadrën e futbolit të AEK-ut, që kisha 32.000 tifozë, edhe ajo performanta mua nuk më vjenë më. Imaginoj një shqiptare mes stadionit Greqë, isha unë. Ka që njëri që më ka thënë e imagino me të pas gru të ty, dhe të me shku në kishën gjami me u lutë se kena frikë se po në vijë gjithmonë. Për fund, ajo ju bën apel të gjithve që akrobatët e talentuar të respektohen e madje kuj profesion të jetë prezent në media e për gjeneratat e reja të ketë hapsir për promovem. Mesazh për vendin tim që është prestoj të më shohin ndo një ditë mua dhe atyre talenteve të reja që po stërvis, dhe të marim atë mbështetjen që duhet të marim, sepse normalisht nuk është të stërvitemi në kushtet tjera, jo fare.